të torturuar për Krishtin, nga pastor Richard Wurmbrand. Ky libër vjen në Shqip nga Instituti Biblik i Shqipërisë, i përdorur me lejë. Për libra të tjerë audio në Shqip, mund të vizitoni faqen tonë të internetit www.ibsh.al. Ky libër i është kushtuar pastor Stuart Harris, drejtori përgjithshëm i misionit të krishterë europian në Londër, i cili erdhi në Rumani, kur u lirova nga burgu në vitin 1964, për të sjellë mesazhe nga të krishterët në Perëndim. Na solli fjalë dashurie, ngushëllimi dhe lehtësimi për familjet e martirëve të krishterë. Në emër të këtyre besimtarve besnik, shpreh mirënjohjen tonë. Kapitulli 1. Etja e madhe e rusëve për Krishtin. Një ateist gjen Krishtin. Mbeta jetim që në vitet e para të jetës. Duke qenë se u rrita në një familje ku nuk njihej asnjë fe, nuk mora asnjë arsim fetar kur isha fëmijë. Për shkak të një fëmirie të hidhur, që do të thoshte njohje e varfërisë në vitet e vështira të luftës së parë botërore, në moshën 14 vjeçare, isha po aq ateist i bindur, sa janë edhe komunistët sot. Kisha lexuar libra ateist, dhe jo vetëm që nuk besoja në Perëndi apo në Krisht, por edhe i urreja këto nocione, duke i konsideruar të dëmshme për mendjen njerëzore. Kështu që u rrita me urrejtje ndaj fes. Por, si që kuptova më pas, pata hirin të isha një nga të zgjedhurit e Perëndis, për arsye që nuk i kuptoj. Këto arsye nuk ishin të bënin as pak me karakterin tim, shumë të keq atëherë. Megjithse isha ateist, diçka e pashpjegueshme më tërhiqte gjithnjë drejt kishave. E kisha të vështirë të kaloja pranë një kishe pa hyrë brenda. Megjithatë, asnjëherë nuk kuptoja se çfarë ndodhte në to. Dëgjoja predikimet, por nuk ma preknin zemrën. E imagjinoja Perëndin si një padron, të cilit duhej t'i bindesha. E urreja këtë imazh të gabuar të Perëndis, dhe do të më kishte pëlqyer ta dija që një zemër e dashur ekzistonte diku në qendër të këtij universi. Meqë nuk kisha njohur shumë gëzime në fëmijëri dhe rini, kisha shumë dëshirë që të kishte diku një zemër të dashur që rrihte edhe për mua. E binda veten që nuk kishte Perëndi, por isha i brengosur që një Perëndi i tillë i dashur nuk ekzistonte. Njëherë, gjatë një konflikti të brendshëm shpirtëror, hyra në një kishë katolike. Pash njerëz që përgjunjeshin dhe e thoshin diçka. Mendova, do të ulem pranë tyre që të mund të dëgjoj çfarë thon, të përsëris lutjet dhe të shoh nëse ndodh diçka. Ata i drejtoheshin në lutje virgjëreshës së shenjtë. E shenjta Mari Hirplot. Përsërisja fjalët her pas here. Vështroja statuin e virgjëreshës Mari, por asgjë nuk ndodhi. U dëshpërova shumë. Një ditë, si një ateist i bindur, ju luta Perëndis. Lutja ime ishte pak a shumë kështu. Perëndi, e di me siguri që ti nuk ekziston, por nëse rastësisht ekziston, gjë që e kundërshtoj, nuk është detyra ime të besoj në ty, është detyra jote të më zbulohesh. Isha ateist, por ateizmi nuk më jepte paqe në zemër. Gjatë kësaj kohe të trazirës sime të brendshme, një marangoz i moshuar në një fshat lartë në malet e Rumanisë, lutej kështu. Perëndia im, të kam shërbyer ty në tokë dhe dëshiroj ta kem shpërblimin tim si në tokë, ashtu edhe në qiell. Shpërblimi im do të ishte që të mos vdisja para se të sillja një çifut te Krishti, sepse Jezusi erdhi prej çifutëve. Por jam i varfër, i moshuar dhe i sëmur. S'mund të dale të kërkoj ndonjë çifut.
Në fshatin tim nuk ka asnjë. Sille një të tillë këtu dhe do të bëj të pamundurën për ta sjellë te Krishti. Diçka e parezistueshme më tërhoqi drejt atij fshati. Nuk isha asnjë arsye për të shkuar atje. Rumania ka 12.000 fshatra, por shkova pikërisht tek ai. Duke parë që isha çifut, marangozi më vardis më tepër se ç'mund t'i vardisesh e një vajze të bukur. Ai pa tek unë përgjigjen e lutjes së tij dhe më dha një bibël për ta lexuar. E kisha lexuar biblën shumë herë më parë, thjesht për interes kulturor, por ajo që më dha ai ishte e një lloj tjetër. Siç më tregoi më vonë, ai dhe gruaja e tij ishin lutur së bashku me orë të tëra për kthimin tim dhe të gruas sime në besim. Bibla që më dha nuk ishte e shkruar thjesht me fjalë, por me zjarrin e dashurisë së ndezur me anë të lutjeve të tij. Nuk mund as ta lexoja, vetëm vajtoja mbi të, duke krahasuar jetën time të keqe me jetën e Jezusit. Pa pastërtin time me drejtësinë e tij, zemërimin tim me dashurinë e tij, dhe ai më pranoi si një nga të tijët. Shumë shpejt pas kësaj, edhe gruaja ime u kthye në besim. Ajo solli shpirtra të tjerë te Krishti. Këta sollën të tjerë dhe kështu u ngrit një bashkësi e re luterane në Rumani. Më pas erdhën nazistët, në sundimin e të cilëve kemi vuajtur shumë. Në Rumani, nazizmi mori formën e një diktature të elementëve ekstrem ortodoks, që persekutonte si grupet protestante, ashtu edhe ato çifute. Edhe para vajosjes sime zyrtare dhe përgatitjes për shërbes, isha drejtuesi kësaj kishe duke qenë themeluesi i saj. Isha përgjegjës për të. Unë dhe gruaja ime u arrestuam disa herë, na rrahën dhe na nxorën para gjykatësve nazist. Terrori nazist ishte i madh, por ishte vetëm pak në krahasim me atë që do të vinte në nësundimin komunist. Djali tim Mihajt ju desh të merrte një emër jo çifut për t'i shpëtuar vdekjes. Por në kohën e nazizmit patëm një avantazh të madh. Na mësuan se rrahjet fizike mund të durohen dhe shpirti njeriut me ndihmën e Perëndis mund të mbijetoj torturave të tmerrshme. Na mësuan teknikën e punës së krishterë në fshehtësi, e cila ishte përgatitje për një provë akoma edhe më të rëndë që po vinte. Një provë që po thuajse ishte në Pragë. Shërbesa ime ndaj rusëve. Për te keqardjes për prejardhjen time si ateist, që nga dita e pare kthimit në besim, kisha shumë dëshirë të dëshmoja rusëve. Rusët janë një popull i mbrojtur që prej fëmiris në ateizm. Dëshira ime për t'i arritur është përmbushur, pa dashur të shkoj deri në Rusi për këtë. Përmbushja filloi që në kohën e nazizmit, sepse në Rumani kishte mira të burgosur lufte rusë, mes të cilve mund të bënim punë të krishterë. Ishte punë prekse dhe dramatike. Nuk do ta harroj kurrë takimin tim të parë me një të burgosur rus, një inxhinier. E pyeta nëse besonte te Perëndia. Nëse do të kishte thënë jo, nuk do ja kisha vënë veshin shumë. Është zgjedhja e çdo njeriu të besojë apo të mos besojë. Po kur e pyeta, ai ngriti sy drejt meje, më pa dhe tha: "Nuk kam asnjë urdhër ushtarak që të besoj. Nëse do të më jepet urdhër, do të besoj." Lotët më rrodhën faqeve. Ndjeva që zemra më bët sop. Para meje që ndronte një njeri, mendja e të cilit ishte e vdekur, një njeri që kishte humbur dhuratën më të madhe që Perëndia i ka dhënë njerëzimit, individualitetin. Ai ishte një mjet i indoktrinuar në duart e komunistëve, i gatshëm për të besuar ose jo në bazë të një urdhri. S'mund të mendonte më vetë. Ky ishte një rus tipik pas gjithë atyre viteve të dominimit komunist. Pas tronditjes,
kur pash se çfarë u kishte bërë njerëzimi qenieve njerëzore, i premtova Perëndis se do t'ua përkushtoja jetën këtyre njerëzve për t'ua kthyer personalitetin dhe për t'u dhënë besimin te Perëndia dhe te Krishti. Në 23 gusht 1944, 1 milion trupa rus hynë në Rumani, dhe më pas nuk vonoi shumë dhe komunistët erdhën në pushtet në vendin tonë. Filloi makthi që i bëri vuajtjet e nazistëve të dukeshin të lehta. Në atë kohë në Rumani, që sot ka një popullsi prej 24 milionësh, Partia Komuniste kishte vetëm 10.000 antar. Por Vishinski, sekretari i jashtëm i Bashkimit Sovjetik, hyri me fori në zyrën e mbretit ton të dashur Mikaeli I parë, përplasi grushtin në tavolinë dhe tha: "Ju duhet të caktoni komunistët në qeveri." Ushtria dhe policia jonë u çarmatos, me anë të dhunës dhe të urryer nga të gjithë, komunistët erdhën në pushtet. Dhe kjo nuk ndodhi pa bashkëpunimin e qeveritarëve amerikanë dhe britanik të asaj kohe. Njerëzit janë përgjegjës para Perëndis, jo vetëm për mëkatet e tyre personale, por edhe për mëkatet e kombit. Tragjedia e të gjithë kombeve të robëruar është përgjegjësi në zemrat e të krishterëve amerikan dhe britanik. Amerikanët duhet të dinë që her pas here, në mënyrë jo të zgjuar, kanë ndihmuar rusët në vendosjen e regjimit të vrasjeve dhe terrorit ndaj nesh. Si pjesë e trupit të Krishtit, amerikanët duhet ta shlyen këtë duke i ndihmuar njerëzit e robëruar të vinë në dritën e Krishtit. Mashtrimi i kishës. Kur komunistët erdhën në pushtet, përdorën me mjeshtëri mjetet e mashtrimit në kishës. Gjuha e dashurisë dhe gjuha e mashtrimit janë të njëjta. Ai që dëshiron një vajzë për bashkëshorte dhe ai që e dëshiron vetëm për një natë, thonë të njëjtat fjalë: "Të dua." Jezusi na ka thënë të bëjmë dallimin midis gjuhës së mashtrimit dhe gjuhës së dashurisë, dhe të dallojmë ujqit e fshehur në lëkurën e deleve dhe delet e vërteta. Fatkeqësisht, kur komunistët erdhën në pushtet, mira priftërinj, pastor dhe drejtues, nuk dinin ta bënin dallimin midis këtyre dy zërave. Komunistët mbajtën një kongres me të gjithë drejtuesit e krishterë në ndërtesën e parlamentit. Kishte 4.000 priftërinj, pastor dhe drejtues kishash nga të gjitha denominacionet. Dhe këta njerëz të Perëndis zgjodhën Jozef Stalinin si president deri në këtë kongres. Në të njëjtën kohë, ai ishte presidenti i lëvizjes botërore të paperëndishmëve dhe vrasës në masë i të krishterëve. Njëri pas tjetrit, peshkop dhe pastor, u ngritën dhe shpallën se komunizmi dhe krishterimi janë në thelbe njëta gjë dhe mund të ekzistonin së bashku. Njëri pas tjetrit, pastorët lëvdonin komunizmin dhe siguronin qeverinë e re për besnikërinë e kishës. Unë dhe gruaja ime ishim të pranishëm në këtë kongres. Sabina më tha: "Richard, ngriu dhe hiqe këtë turp prej fytyrës së Krishtit." Ata po i pështyn. I thash: "Nëse veproj kështu, do ta humbasësh bashkëshortin." Ajo u përgjigj: "Nuk dua të kem për bashkëshort një frikacak." Më pas, u ngrita dhe fola në kongres, duke mos lavdëruar vrasjet e të krishterëve, por Jezu Krishtin, duke theksuar se besnikëria jon i përkiste në radhë të para ti. Fjalimi në këtë kongres ishte në transmetim të drejtë për drejtë dhe i gjithë vendi mundi ta dëgjonte shpalljen e mesazhit të Krishtit nga tribuna e parlamentit komunist. Më pas, më është dashur të paguaja për këtë, por ja vlente. Kisha ortodokse dhe protestante konkurronin me njëra tjetrën në dorëzimin ndaj komunizmit. Një peshkop ortodoks vendosi çekiçin dhe draprin në veshin e tij, simbole të komunizmit, dhe u kërkoi priftërinjve të tij të mos e tharrisnin më hirësia juaj, por shoku peshkop. Priftërinj si Patraskou dhe Rosinau ishin më të drejtë për drejtë,
Ata u bën oficer të policisë sekrete. Rapi, peshkopi kishës luterane në Rumani, filloi të jepte mësime në seminarin teologjik se Perëndia kishte dhënë tri zbulesa: një përmes Mojsiut, një përmes Jezusit dhe një përmes Stalinit. Ky i fundit zinte vendin e të mëparshmit. Ndoqa Kongresin e Baptistëve në qytetin e Resitës, një kongres në nflamurin e kuq, ku himni i Bashkimit Sovjetik u këndua duke qëndruar të gjithë në këmbë. Presidenti i Baptistëve lavdëronte Stalinin si një mësues i madh i Biblës dhe shpallte se Stalini nuk bënte gjë tjetër veç se përmbushte urdhërimet e Perëndisë. Duhet të kuptohet që baptistët e vërtet, të cilët i dua shumë, nuk ran dakord dhe qëndruan besnik ndaj Krishtit, duke vuajtur shumë. Megjithatë, komunistët i zgjidhnin udhëheqësit e tyre dhe baptistët nuk kishin ç'të bënin veç se t'i pranonin. E njëjti kusht ekziston sot në vendet komuniste, në krye të vet udhëheqësisë fetare të kishës zyrtare. Ata që u bën shërbëtor të komunizmit në vend të Krishtit, filluan të padisnin vëllezrit që nuk bashkoheshin me ta. Ashtu si të krishterët në Rusi krijuan kishën e fshekt pas revolucionit të tyre, ardhja në pushtet e komunizmit dhe tradhtia nga shumë drejtues të kishave zyrtare na detyroi të krijonim në të njëjtën mënyrë kishën e fshekt në Rumani. Një kishë besnike në një ungjillizim, në predikimin e ungjillit dhe arritjen e fëmijëve për Krishtin. Komunistët e ndalonin këtë dhe kisha zyrtare e përkrahte. Bashkë me të tjerët, fillova një punë në fshehtësi. Nga ana e jashtme, kisha një pozitë shumë të respektueshme. Pastori i misionit luteran norvegjez, që shërbente si mbrojtje për punën time të vërtetë. Në të njëjtën kohë, përfaqësoja Këshillin Botëror të Kishave në Rumani. Në Rumani, nuk e kishim as idenë më të vogël që kjo organizatë do të bashkëpunonte ndonjëherë me komunistët. Në atë kohë në vendin tonë, kjo nuk bënte gjë tjetër, veç se punë ndihmash. Këta dy tituj më jepnin një imazh të mirë para autoriteteve, të cilët nuk dinin gjë për punën time të fshehtë. Kishte dy aspekte të kësaj pune të fshehtë. E para, ishte shërbesa jone fshehtë midis ushtarëve rusë. Aspekti i dytë, ishte puna e fshehtë me njerëzit e robëruar në Rumani. Rusët, popull me shpirt shumë të etur. Për mua, predikimi ungjillit e rusët ishte si parajsa mbi tokë. U kam predikuar ungjillin shumë njerëzve në shumë kombe, por nuk kam parë asnjëherë të përpinj si kurse rusët. Kan shpirt shumë të etur. Një miku im më tha se një oficer rus kishte ardhur tek ai për t'u rrëfyer. Miku im nuk dinte rusisht. Megjithatë, duke ditur se unë flas rusisht, i kishte dhënë adresën time. Të nesërmen, ky njeri erdhi për të më takuar. Kishte shumë mallë për Perëndin, por nuk kishte parë kurrë Bibël. Nuk kishte pasur asnjëherë edukim fetar dhe nuk kishte ndjekur ndonjë shërbes fetare. Kishat në Rusi ishin shumë të rralla në atë kohë. Ai e donte Perëndin pa pasur as pak njohuri për të. I lexova predikimin e mal dhe shëmbëlltyrat e Jezusit. Pasi i dëgjoi, kërceu rreth dhomës me një gëzim dalldisës duke shpallur: çfarë bukurie mrekullueshme! Si ka mundur të jetoj pa e njohur këtë Krisht? Ishte hera e parë që shihja dikë kaq të gëzuar në Krishtin. Më pas, bëra një gabim. I lexova mundimet dhe kryqëzimin e Krishtit pa e përgatitur më parë për këtë. Ai nuk e priste dhe kur dëgjoi se si Krishti ishte rrahur, kryqëzuar dhe në fund vdiq, u lëshua në koltuk dhe filloi të qante me hidhërim. Kishte besuar një shpëtimtar dhe tani shpëtimtari i tij kishte vdekur. E vështrova dhe më erdhi turp. E quaja veten të krishter, pastor dhe mësuesi të tjerëve, po asnjëherë nuk e kisha ndar vuajtjet e Krishtit siç bëri ky oficer rus.
po e vështroja dhe ishte si të shija Maria Magdalenën duke qarë në këmbët e kryqit, duke vuajtur me besnikëri kur Jezusi ishte një kufom në varë. Më pas, i lexova historinë e ringjalljes dhe pashë pamja e tij ndryshoi. Nuk e dinte që shpëtimtari i tij u ngrit prej varrit. Kur dëgjoi këtë lajm të mrekullueshëm, rrahu gjunjët dhe u betua duke përdorur fjalë jo shumë të pastra, por të shenjta. Ishte një mënyrë e papërpunuar e të folurit. U gëzua përsëri, duke thirrur i ngazëlluar. Ai është gjallë, ai është gjallë. Kërceu edhe një herë rreth dhomës, i mbushur plot me gëzim. I thash: "Le të lutemi." Nuk dinte si të lutej. Nuk i dinte shprehjet e shenjta. U ul në gjunjë bashkë me mua dhe fjalët e tij në lutje ishin: "O Perëndi, sa djali mirë që je. Nëse do të isha në vendin tënd dhe ti në vendin tim, nuk do t'i kisha falur kurrë mëkatet e tua. Por ti je vërtet shumë i mirë. Të dua me gjithë zemër." Mendoj se të gjithë ëngjët në qiell ndaluan punën e tyre për ta dëgjuar këtë lutje të mrekullueshme nga një oficer rus. Ky njeri u fitua për Krishtin. Njëherë, në një dyqan, takova një kapiten rus me një oficere. Po blinin lloj-lloj gjërash dhe kishin vështirësi në komunikim me shitësin, i cili nuk kuptonte rusisht. Ofrova të përktheja dhe u njohëm. I ftova për drek në shtëpin ton. Para se të fillonim të hanim, u thash: "Jeni në një shtëpi të krishterë dhe e kemi zakon të lutemi." E thash lutjen në rusisht. Ata ulën pirujnë dhe thikat dhe nuk e kishin më mendjen te kushqimi. Për më tepër, nisën të bënin pyetje të një pasnjëshme rreth Perëndis, Krishtit dhe Biblës. Nuk dinin asgjë. Nuk ishte e lehtë të flisje me ta. U tregova shëmbëlltyrën e një njeriu, i cili kishte 100 dele dhe humbi njërën. Nuk e kuptonin për shkak të indoktrinimit të tyre me ideologjin komuniste. Ndaj pyetën: "Si është e mundur që ai ka 100 dele? A nuk ja ka marrë ferma kolektive komuniste?" Më pas, u thash se Jezusi është mbret. Përgjigja e tyre ishte: "Të gjithë mbretrit kanë qenë të ligj, që kontrollonin njerëzit. Kështu që edhe Jezusi duhet të ketë qenë diktator." Kur u tregova shëmbëlltyrën e punëtorëve në vresht, ata thanë: "Po pra, ata bën shumë mirë që u rebeluan ndaj pronarit të vreshtit. Vreshti duhet jetë i përbashkët." Çdo gjë ishte e re për ta. Kur u tregova rreth lindjes së Jezusit, pyetën për atë që do të ishte blasfemi për një perëndimor. "A ishte Maria gruaja e Perëndis?" Në bisedën me ta dhe shumë të tjerë, kuptova që predikimi i ungjillit rusëve, pas kaq shumë vitesh komunizëm, kërkonte përdorimin e një mënyre kretëre. Kjo është e vërtet për shumë kultura të ndryshme. Misionarët që shkuan në Afrikën Qendrore kishin vështirësi në përkthimin e fjalëve të Isaias. Edhe sikur mëkatet tuaja të ishin të kuqe flak, do të bëhen të bardha si bora. Askush në Afrikën Qendrore nuk ka parë ndonjëherë borë, kështu që nuk kishin një fjalë për të. Misionarëve ju desh ta përkthenin: "Mëkatet tuaja do të bëhen si thelbi i arrës së kokosit." Kështu që na u desh të përkthenim ungjillin në gjuhën marksiste, me qëllim që ata të mund të identifikoheshin me të. Ishte diçka që nuk mund ta bënim vetë, por fryma e shenjtë punoi përmes nesh. Kapiteni dhe oficerja u kthyen në besim po atë ditë. Më vonë, na ndihmuan shumë në shërbesën e fshehtë ndaj rusëve. Ne botonim dhe shpërndanim fshehura zimira ungji dhe literatura të tjera të krishtera midis rusëve. Nëpërmjet ushtarëve rusë të kthyer në besim, kalonim në fshehtësi Bibla dhe pjesë nga Bibla në Rusi. Përdornim gjithashtu një teknik tjetër për të dërguar kopje të fjalës së Perëndis në duart e rusëve. Ushtarët rusë kishin disa vite që luftonin dhe shumë prej tyre kishin fëmijë, të cilit nuk i kishin parë gjatë gjithë kësaj kohe. Rusët kanë një dashuri të veçantë për fëmijët. Djali i Mihai dhe fëmijët e tjerë nën moshën 10 vjeçare shkonin tek ushtarët rusë në rrugë
dhe në parqe, duke mbajtur Bibla, ungji dhe literaturat të tjera në përxhepa. Ushtarët rusu përkëdhelnin kokën, bisedonin me ta me dashuri, duke menduar për fëmijët e tyre që nuk i kishin parë prej vitesh. U jepnin çokolata apo karamele, ndërsa fëmijët u jepnin Bibla dhe ungji që pranojshin me shumë dëshirë. Shpesher, ajo që për ne përbënte rrezik nëse bëhej hapur, për fëmijët tan ishte e sigurt. Ata ishin misionarët e vegjël për rusët. Rezultatet ishin të shkëlqyera. Shumë ushtar rus e merrnin ungjillin në këtë mënyrë kur nuk kishte mënyrë tjetër. Predikimi në kazermat e ushtrisë ruse. Punonim mes rusëve, jo vetëm duke dëshmuar personalisht, por edhe në takime të vogla grupi. Rusët ishin shumë të dhënë pas orëve të dorës. U avithnin kujtdo, indalonin njerëzit në rrugë dhe u kërkonin që t'ua jepnin. I shihnim rusët me disa orë dore në çdo krah, ndërsa oficerët i varnin në qafë. Nuk kishin pasur orë dore më parë dhe nuk kishin asnjëherë mjaftueshëm. Rumunët që kishin nevojë për një orë, shkonin në kazermat e ushtrisë sovjetike për të blerë një të vjedhur dhe qëllonte shpesh të blinin orën e tyre të vjedhur. Kështu që ishte e zakonshme për ta të hynin në kazermat ruse. Kisha e fshehtë e përdorte këtë pretekst, blerjen e orëve prej tyre, për të hyrë në kazermë. Hera e parë që predikova në kazermë ruse, ishte në ditën e Shëmpalit dhe Shëmpjetrit, një fest ortodokse. Shkova në bazën ushtarake, duke pretenduar se do blija një orë dore. Hiqesha sikur njëra ishte shumë e shtrenjtë, një tjetër shumë e vogël dhe një tjetër shumë e madhe. Disa ushtarë u mblodhën rreth meje, duke më ofruar se cili diçka për të blerë. Me shaka i pyeta, a quhet ndonjë nga ju Pala apo Pjetër? Edhe kishte disa. Më pas thash, a e dini se sot është dita kur kisha ortodokse nderon Shëmpalin dhe Shëmpjetrin? Disa prej rusëve më të vjetër e dinin. Kështu, pyeta, a e dini cilët ishin Pali apo Pjetri? Askush nuk e dinte, kështu që fillova t'u tregoja për ta. Një nga ushtarët më të vjetër rus, më ndërpreu dhe më tha, ti nuk ke ardhur për të blerë ordore, ke ardhur për të na treguar për besimin. Ulu këtu me ne dhe na trego, por trego kujdes. Ne e dim prej kujt duhet të rruhemi. Rreth meje, janë të gjithë njerëz të mirë. Po kur të vendos dorën në gjurin tënd, duhet të flasësh vetëm për orët e dorës. Kur ta heq dorën, mund të fillosh përsëri mesazhin. Një tur me madhe burrësh, u mblodh rreth meje dhe u tregova për Palin dhe Pjetrin, për Krishtin për të cilin Pali dhe Pjetri kishin vdekur. Her pas here, kur dikush që nuk besonte afroi, ushtari vendoste dorën mbi gjurin tim dhe unë i dha fjalën për orët. Kur largohej, vazhdoja të predikoja për Krishtin. Kjo vizitë u përsërit shumë herë me ndihmën e ushtarëve të krishterë rusë. Shumë prej shokëve të tyre gjetën Krishtin dhe mira ungji u shpërndan në fshehtësi. Shumë motra dhe vëllezër në kishën e fshehtë u kapën dhe u rrahën për këtë, por nuk e trahtuan organizatën tonë. Gjatë kësaj pune, gëzoheshim kur takoheshim me vëllezër nga kisha e fshehtë në Rusi dhe dëgjonim përvojat e tyre. Së pari, pam tek ata atë çka i karakterizon shenjtorët e mëdhenj. Kishin kaluar përmes shumë vitesh indoktrinimi komunist, por ashtu si peshku që jeton në ujra të kripura dhe e ruan mishin të ëmbël, në të njëjtën mënyrë edhe ata kishin kaluar përmes shkollave dhe universiteteve komuniste, por e kishin ruajtur shpirtin të pastër në Krishtin. Sa shpirt të bukur kishin këta të krishterë rusë. Ata thanë, e dim se ylli me çekiçin dhe draprin që mbajnë në kapela është ylli antikrishtit. E
thanë këtë mëkeqardje të madhe. Ata na ndihmuan shumë për të ndarë ungjillin me sushtar verus. Mund të them se i kishin të gjitha virtytet e krishtera, përveç virtytit të gëzimit. E kishin këtë vetëm kur ktheheshin në besim, por më pas kjo zhdukej. Mendova shumë për këtë. Një herë pyeta një baptist: si është e mundur që nuk keni gëzim? Ai u përgjigj: si mund të kem gëzim, kur më duhet ta mbaj të fshehur nga pastori i kishës sime, që jam i krishteri përkushtuar, që jetoj një jetë lutje dhe që përpiqem të fitoj shpirtra? Pastori i kishës është informatori i policisë sekrete. Spionohemi njëri pas tjetrit, dhe barinjt janë ata që na tradhtojnë. Shumë thellë në zemrën time, ekziston gëzimi i shpëtimit, por gëzimin e jashtëm që keni ju, se kemi më. Krishterimi është bërë dramatik me ne. Kur të krishterët në vendet e lira fitojnë një shpirt për Krishtin, besimtari i ri mund të bëhet antari një kishe të gjallë e pa rrezik. Por në vendet e robëruara, kur dikush fitohet, e dim që mund të shkojë në burg dhe fëmijët e tij mund të mbeten jetim. Gëzimi që sill dikët e Krishti është gjithmonë i përzier me ndjenjën e një çmimi që duhet paguar. Kemi takuar një lloj krejt të ri krishterimi, të krishterin e kishës së fshehtë. Në këtë pikë u befasuam shumë. Meqense ka shumë që besojnë se janë të krishterë, por në të vërtetë nuk janë, zbuluam midis rusëve shumë që besojnë se janë ateistë, por që nuk janë të tillë. Në një tren, një oficer rus ul përballë meje. I kisha folur për Krishtin vetëm një herë për disa minuta, kur ai shpërtheu me një furi argumentesh ateiste. Citime nga Marksi, Stalini, Volteri, Darwini dhe të tjerë kundër Biblës rrithnin prej gojës së tij. Më dha një mundësi për ta kundështuar. Foli përafërsisht një orë për të më bindur se nuk kishte Perëndi. Kur përfundoi e pyeta: nëse nuk ka Perëndi, atëherë pse lutesh kur je në telashe? Si një ajdut i zënë mat, ndërsa vjedh, ai u përgjigj: nga e diti që lutem. Nuk e lejova të më shpëtonte. Të pyeta unë i pari, të pyeta pse lutesh, të lutem u përgjigj. Uli kokën dhe pranoi. Në front, kur u rrethuam nga gjermanët, të gjithu lutëm. Nuk dinim si të luteshim, kështu që thamë: Perëndi edhe shpirti i nënës, që sigurisht është një lutje shumë e mirë në sytë atij që sheh zemrën. Një herë tjetër, takova një çift rus të dy skulptorë. Kur u fola për Perëndin, u përgjigjen: jo, Perëndia nuk ekziston. Ne jemi bezboshniki jo fetar. Por do të tregojmë diçka interesante që na ka ndodhur. Kur po punonim një statuj të Stalinit, gjatë punës gruaja më pyeti: po gishti i madh i dorës? Nëse nuk do të kishim gishtin e madh në anë të kundër të gishtave të tjerë, nëse gishtat e dorës do të ishin si gishtat e këmbës, nuk do të mund të mbanim draprin, çekiçin, mjetet e punës, librin apo një copë buke. Jeta njerëzore do të ishte e pamundur pa këtë gisht. Po, kush e bëri gishtin e madh të dorës? Ne të dy kemi mësuar marksizëm në shkollë, dhe e dim se qelli dhe toka ekzistojnë vetvetiu. Ata nuk janë krijuar nga Perëndia. Kështu më kanë mësuar dhe kështu po besoj. Por nëse Perëndia nuk krijoi qellin dhe tokën, nëse ai ka krijuar vetëm gishtin e madh të dorës, do t'ia vlente të lavdëroj për diçka kaq të vogël. Ne lavdërojmë Edisonin, Bellin dhe Stevensonin që kanë shpikur dritën elektrike, telefonin, hekur udhën dhe gjërat e tjera. Por përse nuk duhet të lavdërojmë atë që ka shpikur gishtin e madh të dorës? Nëse Edisoni nuk do të kishte pasur gishtin e madh të dorës, nuk do të kishte shpikur asgjë. Është e drejtë ta adhurosh Perëndin që e ka krijuar. Bashkëshorti u zemërua, siç bëjnë zakonisht ata kur gratë e tyre u thonë gjëra me mend. Mos fol budallallëqe. Ke mësuar që nuk ka Perëndi. Ti nuk e di nëse shtëpia përgjohet. Mund të hymë në telashe. Ngulite njëre mirë në kokë që nuk ka Perëndi. Në qell nuk ndodhet askush.
ajo u përgjigj. Kjo është një mrekulli edhe më e madhe. Nëse në qiell nuk ka një perëndi të plot fuqishëm, në çfarë budallallëku besonin e Tritan? Atëherë do të ishte natyrshme që ta kishin gishtin e madh të dorës. Një perëndi i plot fuqishëm mund të bëjë gjithçka, kështu që mund të krijonte edhe një gisht dore. Por nëse në qiell nuk ndodhet askush, atëherë do të adhurojmë me gjithë zemrën time askushin që ka krijuar gishtin e madh të dorës. Kështu që ata u bën adhuruesit e askushit. Besimi i tyre te askushi u shtua me kalimin e kohës, duke besuar se ai ishte krijuesi. Ishte pikërisht si në Athinë në kohët e ershme, kur Pali takoi adhuruesit e Perëndisë së panjohur tek Veprat kapitulli 17 vargu 23. Ky çift ishte tejmase i lumtur kur dëgjoi prej meje se çka besonin ishte e drejtë dhe që në qell ndodhe një askush. Perëndia që është frymë. Ai është fryma e dashurisë, urtësisë, e së vërtetës dhe fuqisë që i donte aq shumë, sa që dërgoi birin e tij të vetëm që të sakrifikojë në kryq për ta. Ata besonin në Perëndi, duke mos e ditur që besonin. Kisha privilegjin e mrekullueshëm t'i drejtoja edhe një hap më tej, drejt për jetimit, të shpëtimit dhe shpengimit. Dikur, pash një oficere në rrugë. Ju afrova dhe i kërkova ndjes. E di që nuk është e sjellshme t'i afrohesh një zonje në rrugë, por jam pastor dhe synimet e mija janë të pastra. Doja t'ju flisja për Krishtin. Ajo më pyeti, a e do Krishtin? I thash po, me gjithë zemrën time. Mu hodh në krah duke më mbuluar me të puthura. Ishte situatë shumë e sikletshme për një pastor, kështu që e putha edhe unë, që njerëzit të mendonin se ishim të afërt. Më tha, edhe unë e dua Krishtin. E solla në shtëpin ton dhe zbuluam se ajo nuk dinte asgjë për Krishtin. Absolutisht asgjë përveç emrit. Dhe përsëri e donte. Nuk e dinte që ai ishte shpëtimtari, as e çfarë kuptimi kishte shpëtimi. Ajo as nuk e dinte se ku dhe se si jetoi dhe vdiq ai. Nuk i njihte mësimet, jetën apo shërbesën e tij. Për mua ishte një kuriozitet psikologjik. Si mund ta duash dikë nëse i nje vetëm emrin? Kur e pyeta më shpjegoi. Kur isha fëmijë, më mësuan të lexoja me anë të figurave. Një A ishte një arr, një B ishte buk, një C ishte një cjap e kështu me radhë. Kur shkova në shkollë të mesme, më mësuan se ishte detyra ime e shenjtë të mbroja dhe unë komunist. Më mësuan rreth moralit komunist, por nuk e dija se ç'ishte një detyrë e shenjtë apo morali. Kisha nevojë për figura për to. E dija që e Tritan kishin një figurë për çdo gjë të bukur, të lavdërueshme dhe të vërtet në jetë. Gjyshja ime përkulej gjithnjë për aksaj pikture, duke thënë se ishte piktura e dikujt që quaj Kristos, Krisht. Në vetë vete, e doja këtë emër. U bërë shumë real për mua. Vetëm shpallja e ti më jepte shumë gëzim. Kur e dëgjova, më kujtua që shkruar tek Filipianëve kapitulli 2 vargu 10, që në emrin e Jezusit, çdo gjuhë do të përulet. Ndoshta Antikrishti do të ketë mundësi për ca kohë të zhduk prej botës njohurin për Perëndin, por në emrin e thjesht të Krishtit ka fuqi, dhe kjo do të çojë në dritë. Ajo gjeti Krishtin plot gëzim në shtëpin time, dhe ai, emrin e të cilit e donte, jetonte në zemrën e saj. Çdo moment që kam jetuar me rusët, ishte plot poezi dhe kuptim. Një motor që ndante ungjillin në stacionet e trenave, i dha adresën time një oficeri të interesuar. Një mbrëmje, një togeri gjatë dhe i pashëm rus, hyri në shtëpin time. E pyeta, si mund t'ju shërbej? A ju përgjigj, kam ardhur për dritë. Fillova t'i lexoja pjesët më kyçe të shkrimit. E vendosi dorën mbi dorën time dhe më tha, të lutem me gjithë zemër, mos më çon në rrugë të gabuar. I përkas një populli të mbajtur në errësirë. Më thuaj, a është e vërtet kjo fjala e Perëndis? E sigurova që ishte. Më dëgjoi për orë të tëra dhe pranoi Krishtin.
rrallë gjenerus të cekët dhe si përfaqësor në çështje besimi. Nëse luftonin kundër fesë apo ishin prosaj dhe kërkonin Krishtin, e bënin me gjithë shpirt. Japse në komunizëm në Rusi, të krishterët ishin misionar të fitimit të shpirtrave. Rusët kanë qenë historikisht një popull fetar. Vendet të tilla janë gati dhe të fryqme për punën gjilizimi, dhe drejtimi i botës po ndryshon, ndërsa ndaj me zell unë gjillin me ta. Është tragjike që Rusia dhe njerëzit e saj, që janë kaq të etur për fjalën e Perëndis, e kanë marrë lajmin shkarazi. Shërbesa jonë ndaj rusëve ka dhënë shumë fryte. Më kujtohet Piotri. Askush nuk e dinte se në cilin burg rus u zhduk. Ishte shumë i ri, ndoshta 20 vjeç. Kishte ardhur në Rusi me ushtrinë ruse. U kthye në besim në një takim të fshehtë dhe më kërkoi që ta pagëzoja. Pas pagëzimit, i kërkova të na tregonte cilin varg në Bibël i kishte bërë më tepër përshtypje dhe kishte ndikuar që të vinte te Krishti. Tregoi se në një prej takimeve tona të fshehta, unë kisha lexuar nga Luka kapitulli 24, historinë ku Jezusi takon dy dishepujt në rrugë për në Emaus. Kur u afrua afër fshatit, ai, Jezusi, tha se do të vazhdonte mëtutje, vargu 28. Piotri tha, mendova me vete përse e tha Jezusi këtë. Ai sigurisht që donte të qëndronte me dishepujt e tij. Atëherë, përse tha se do të vazhdonte mëtutje? Shpjegimi ishte se Jezusi donte të ishte i sjellshëm. Donte të siguroje që ishte i mirëpritur. Kur pasa ishte i mirëpritur, hyri me kënaqësi në shtëpi me ta. Komunistët nuk janë të sjellshëm. Ata hynë me dhunë në zemrat dhe mendjet tona. Na detyrojnë t'i dëgjojmë nga mëngjesi deri në mbrëmje vonë. E bëjnë këtë përmes shkollave, radiove, gazetave, posterave, filmave, takimeve ateiste dhe ngado që shkojmë. Na duhet të dëgjojmë vazhdimisht propagandën e tyre afetare. Na pëlqen apo jo? Jezusi respekton lirin tonë, troket në derën e zemrës sonë. Jezusi mëftoi me anë të sjelljes së tij, tha Piotri. Ky kontrast i dukshëm midis komunizmit dhe Krishtit e kishte bindur. Ai nuk ishte i vetmi rus, të cilit i bëri përshtypje ky tip i karakterit të Jezusit. Si pastor, nuk e kisha menduar kurrë në këtë mënyrë. Pas kthimit në besim, Piotri rrezikoi vazhdimisht lirinë dhe jetën për të kaluar fshehurazi literaturë të krishterë dhe ndihma për kishën e fshet nga Rumania në Rusi. Në fund e kapën, kur dëgjova për herë të fundit për të, ishte ende në burg. Avdiq, a është tashmë në qell apo po vazhdon luftën në tokë? Nuk e di. Vetëm Perëndia e di se ku ndodhet. Si Piotri, kishte shumë të tjerë, të cilët nuk ishin thjesht të kthyer në besim. Ne nuk duhet të rreshtim kurrë të fitojmë një shpirt për Krishtin. Në këtë mënyrë, kemi bërë vetëm gjysmën e punës. Çdo shpirt i fituar për Krishtin duhet bëhet edhe vetë fitues shpirtrash. Rusët jo vetëm që ktheheshin në besim, por bëheshin misionar në kishën e fshehtë. Ishin të palodhur dhe të guximshëm për Krishtin, dhe gjithmonë thoshin se ishte më e pakta që mund të bënin për Krishtin që vdiq për ta. Shërbesa jonë e fshehtë ndaj një kombi të sklavëruar. Aspekti i dytë i shërbesës sonë ishte puna misionare midis rumunëve. Fillimisht, komunistët përdornin mashtrimin për të fituar drejtuesit e kishave në anën e tyre, por shumë shpejt e hoqën maskën. Atëherë filloi terrori dhe mira vetë u arrestuan. Fitimi një shpirti për Krishtin filloi të bëjë diçka dramatike edhe për ne, ashtu siç kishte qenë për një kohë të gjatë për rusët. Për shembull, më vonë u burgosa bashkë me njerëzit, shpirtrat e të cilve Perëndia më kishte ndihmuar të fitoja për Krishtin. Isha në të njëjtin qelim me dikë që kishte lënë pas 6 fëmijë dhe gjendej në burg për besimin e tij të krishterë. Gruaja dhe fëmijët e tij po vdisnin urie. Ai mund të mos i shihte më kurrë. E pyeta,
A ke në një mërin da i meje që të sollët e Krishti, sepse për këtë arsye familja jote është në gjëndje të mirë? A ju përgjyq. Nuk kam fjalë për të shprehur falenderimin tim që më sollët e kim rekullueshmi shpëtimtar. Për ndryshe, nuk do të kisha njohur. Predikimin e këto kushte të reja nuk ishte i lehtë. Njerëzit tanë ishin shumë të shtypur. Komunistët u amorën pronat të gjithve, fermerve, u morën arrat dhe bagëtit. Berberit apo robaqepsit i morën dyqanin. Nuk ishin vetëm kapitalistët që po shpronësoheshin. Njerëzit në varfëri të skajshme vuanin shumë. Po thuaj se çdo familje kishte një pjesëtar në burg dhe varfëria ishte e madhe. Njerëzit pyesnin: si është e mundur që një perëndi është dashuri dhe lejon triumfin e së keqes? Në të njëjtën mënyrë, nuk ishte e lehtë as për apostujt që predikonin Krishtin të premten e mirë, ndërsa Jezus i vdiq në kryq duke thirrur: Perëndia im, përse më ke braktisur? Por fakti që puna vazhdoi të jepte fryte, vërteton se ishte nga Perëndia dhe jo nga ne. Besimi i krishterë ka një përgjigje për pyetjet të tilla. Për shembull, Jezusi na ka treguar për Lazarin, një lypës i varfër, i shtypur, ashtu si ishim edhe ne të shtypur, duke vdekur, i uritur, me plagët që ja lëpinin qend, por në fund, ëngjët e çuan në gjitë të Abrahamit. Si punon të kisha e fshehtë, pjesërisht në fshehtësi. Kisha e fshehtë, tako e fsheurazi në shtëpi, në pyje, në bodrume dhe ku të mundej. Si që është e vërtet në shumë vëndet e robëruara sot, kisha e fshehtë në Rumani, ishte vetëm pjesërisht e fshehtë. Ashtu si një iceberg, një pjesë e vogël e punës së saj një hej. Në nësundimin e komunistëve, thurëm një plan për të pasur predikime në rrugë, gjë që me kalimin e kohës u bë shumë e rrezikshme, por në këtë mënyrë fituam shumë shpirtra që s'mund të fitoheshin ndryshe. Gruaja ime ishte shumë aktive në këtë drejtim. Disa të krishterë mblidheshin qetësisht në një qoshe rruge dhe fillonin të këndonin. Njerëzit mblidheshin rreth tyre për të dëgjuar këngët e bukura, dhe më pas, gruaja ime ndante mesazhin. Largoheshin për para se të vinte policia sekrete. Një pasdite, ndërsa isha i zënë diku tjetër, gruaja ndau një mesazh për mira punëtor në hyrje të fabrikës së madhe Malaksa në qytetin e Bukureshtit. U foli punëtorve për perëndin dhe shpëtimin. Të nesërmen, shumë punëtor në këtë fabrikë u ekzekutuan pasi u rebeluan kundër padrejtësive të komunistëve. Ata e kishin dëgjuar mesazhin në kohë. Ne ishim një kishë fshehtë, ashtu si Gjon Pakzori, flisnim hapur me njerëzit. Një herë në shkallët e një prej ndërtesave të qeverisë sonë, dy vëllezër të krishterë shkuan deri te kryeministri ynë, Gregor Judei. Në ato pak çaste që patën, i dëshmuan për Krishtin, duke nxitur të largohen nga mëkatet dhe persekutimi. Ai i flaku në burg për shkak të dëshmisë së tyre të guximshme. Vite më vonë, kur kryeministri Dej ishte shumë i sëmurë, fare e ungjillit që ata kishin mbjell dhe për të cilën kishin vuajtur shumë, dha fryte. Në kohën e nevojës, kryeministrit ju kujtuan fjalët që ishin thënë. Ato fjalë ishin, si që thot Bibla, e gjallë dhe e fuqishme dhe më e mpretë se një shpaht me dy tehe. Ebrejnë, kapitulli 4, vargu 12. Ja zbutën zemrën e ngushtë dhe ai ja dorëzoi jetën Krishtit. Rëfeu mëkatet, pranoi shpëtimtarin dhe filloi të shërbente Perëndis gjatë kohës së sëmundjes. Jo shumë kohë më pas, vdiq, por shkoi te shpëtimtari i tij sapo gjetur, dhe kjo sepse dy të krishterë kishin qenë gati për të paguar çmimin. Kjo është tipike të krishterëve të guximshëm në vendet e robëruara sot. Ndarja e Ungjillit u bë edhe më e vështirë në shtypjen e komunistëve, por kishin mundësi të printonin brëshura të krishtera, duke i kaluar përmes një censurimi të ashpër të komunistëve.
i paraqisnim censuruesit broshura që kishin në faqe të parë një foto të Karl Marxit, themeluesit të komunizmit, dhe tituj si Feja është opium për popullin. Ai i konsideronte si botime komuniste dhe vendoste vulën e miratimit. Në këto broshura, pas disa faqeve plot me citime nga Marxi, Lenini dhe Stalini, që kënaqte censuruesin, jepnin mesazhin e Krishtit. Më pas, shkonim në demonstratat komuniste dhe shpërndarnim këto broshura komuniste. Komunistët, duke parë fotografinë e Marxit, konkurronin me njëri tjetrin për t'i blerë. Kur arrinin në faqen e 10 dhe zbulonin se kishin të bënin me Perëndin dhe Jezusin, ne tashmë ishim larguar. Kështu që kisha e fshehtë punonte jo vetëm në takime sekrete dhe aktivitete klandestine, por punonte me guxim edhe në shpalljen haptasit të Ungjillit, udhëheqësve komunist dhe përmes mënyrave komuniste. Kishte një çmim për të paguar, por ishim të përgatitur për të. Kisha e fshehtë është edhe sot e gatshme për të bërë të njëjtin gjë. Puna në fshehtësi. Policia sekrete e persekutonte shumë kishën e fshehtë, sepse dallonin tek ajo të vetme rezistencë që kishte mbetur. Ishte pikërisht lloji i rezistencës, një rezistencë shpirtërore, e cila nëse nuk pengohej, do të shkatarronte fuqinë e tyre ateiste. E dalluan kërcënimin e menjëhershëm ndaj tyre, ashtu siç mund ta bëj vetëm djalli. E dinin se nëse dikush besonte te Krishti, nuk do të ishte më njëri pa vullnet apo mendim të vetin. E dinin se mund të burgosnin trupin, por s'mund të burgosnin shpirtin e njerëzit, besimin e tij te Perëndia, ndaj e luftonin shumë ashpër. Por kisha e fshehtë ka simpatizantë antar, madje edhe në qeveritë komuniste apo në policinë sekrete. Ne udhëzonim te krishterët t'i bashkoheshin policisë sekrete dhe të vishnin uniformën më të rryer në vendin ton, kështu do të mund të raportonin aktivitetet e policisë sekrete ndaj kishës së fshehtë. Disa vlezër të kishës së fshehtë vepruan kështu, duke mbajtur besimin e tyre të fshehtë. Ishte e vështirë për ta të përbuzeshin nga familja apo miqt për veshjen e uniformës komuniste dhe të mos zbuloheshin për misionin e tyre të vërtetë. Por përsëri e bënin. Kaq e madhe ishte dashuria e tyre për Krishtin. Kur u rrëmbeva nga policia dhe u mbajta i burgosur për vite në fshehtësitë më të madhe, një mjek i krishter u bë antar i policisë sekrete për të mësuar vendodhjen time. Si një mjek i policisë sekrete, ai kishte të drejtë të hynte në qelitë të gjithë të burgosurve duke shpresuar të më gjente. Të gjithë miqtë e tij kishin braktisur duke menduar se ishte bërë komunist. Të ecësh i veshur me uniformën e torturuesve është sakrifica më e madhe se sa të veshësh uniformën e një të burgosuri. Mjeku më gjeti në qelin të errët dhe dërgoj fjalë që isha gjallë. Ai ishte miku i parë që më zbuloi gjatë fillimit të periudhës 8-vjeçare të burgimit. Falti, u përhap fjala se isha gjallë, dhe kur të burgosurit u liruan gjatë zbutjes së gjendjes midis Eisenhowerit dhe Krushovit në vitin 1956, të krishterët ngritën zërin për lirimin tim. Pas një kohë të shkurtër, u lirova. Nëse nuk do të kishte qenë për këtë mjek, i cili hyri në policinë sekrete posaçërisht për të më gjetur mua, nuk do të isha liruar kurrë. Do të isha ende në burgim sot ose në varr. Duke përdorur pozitën e tyre në policinë sekrete, këta antar të kishës së fshehtë na kanë paralajmëruar shumë herë dhe kanë qenë ndihmë jashtëzakonshme. Kisha e fshehtë në shtetet komuniste ka njerëz në policinë sekrete, të cilët mbrojnë dhe paralajmërojnë të krishterët për rreziqet që u kanosen. Disa prej tyre janë majat e qarqeve qeveritare, duke mbajtur të Krishtit dhe duke na ndihmuar shumë. Një ditë në qell, ata mund ta shpallin hapur Krishtin, të cilit i shërbejnë tani në fshehtësi. Megjithatë, shumë antar të kishës së fshehtë u zbuluan dhe u burgosën.
kemi pasur edhe jud, të cilët ja raportonin aktivitetet tona policisë sekrete, duke përdorur rrahje, drogime, kërcënime dhe santazhe. Komunistët u përpoqën të gjenin pastor dhe njerëz të thjesht, të cilët raportonin për vëllezrit e tyre.